Fondi Kombeve të Bashkuara për fëmijët vuri në duke se nëse nuk hartojnë politika për të adresuar emigracionin dhe shkallën e rënjit të lindjeve, me shumë gjasa popullsia shqiptare do të vazhdoj të bjerë, emigracioni të rinjve jo vetëm që redukton në mënyrë të pashmangshme, por edhe ka ndikuar negativisht në ekonomi, mekanismet e kujdesit social dhe modelet familjare, si dhe ka penguar rritjen dhe zhvillimin ekonomik duke gryer kapitalin shoqëror të vendit, thuhet në analizën për situatën e fëmijëve dhe adoleshentëve në Shqipëri. Studimet që ka referuar UNICEF tregojnë se fëmijët dhe prindërit e shohin emigracionin si një zgjidhje pozitive. Vendimi i thuajse 60% të maturantëve për të studiuar jashtë vendit pasqyron jo vetëm vlerësimin që kanë lidhur me perspektivat e tyre ekonomike, por te sistemin arsimor kombëtar. Shqipëria u rendi të fundit në indeksin evropian për shëndetin e konsumatorit në vitin 2018 për shkak të alokimit të ulët. Modelet e zhvillimit të një vendi nuk do të mund të zbatohen nëse qeveria nuk investon të grupet më të reja të popullsisë për t'i arsimuar dhe për t'i siguruar një ambient që të rriten të shëndetshëm. Kombet e Bashkuara nëpërmjet UNICEF mendojnë se Shqipëria ka ende hapësira për të rritur të ardhurat e disponueshme për fëmijët, edhe në kontekstin e rënjes për shkak të COVID-19.